Janë disa masa të ndërmarra vetëm gjatë ditës së sotme, ndërkohë që nuk kanë munguar edhe këshillat për sa i takon qytetarëve, që mund të themi për momentin mund të kenë kaluar edhe gjendje paniku, duke u gjendur përballë kësaj situate. Por për të folur për masat parandaluese dhe mënyrën e menaxhimit të situatës, un kam në studio mjekun epidemiolog Fabian Cenku. Zoti Cenku, faleminderit dhe mirë se erdhët. Pyetja e parë që ka të bëjë me masat, zoti Cenku, çfarë mund të themi ne për koronavirusin dhe si mund ta parandalojmë në këtë gjendje të 72 orëve të para? Atëherë, koronavirusi, dhe këtu ndoshta është duhet gjithmonë të kujtohet që flasim për COVID-19, pasi koronavirusi është një lloj virusi i cili bashkëton prej kohësh me shoqërinë njerëzore, pra po flasim për një lloj të ri virusi, COVID-19, i cili pa dyshim që në këto 3 ditë ka shënuar dhe rastet e para të konfirmuara, dhe normalisht strategjia e mbrojtjes së popullatës me kontributin e kësaj të fundit, por dhe të institucioneve shëndetësore, merr një shkallë tjetër, merr një formë tjetër, pikërisht për të përgjigjur sfidave, jo vetëm të pengimit, apo të nga dalsimit të hyrjes eventuale nga jashtë, por njëkohësisht edhe të pengimit të transmitimit tashmë brenda vendit, që nga momenti kur numri rasteve të konfirmuara është prezent mes nesh. Çfarë mund të themi ndërkohë për pacientin zero, zoti Cenko? A mund të themi që është identifikuar ai duke pasur parasysh që janë të tjera raste, sikurse na paralajmërohet edhe nga vetë shtetarët? Tani, në qoftë se pacienti zero është pacienti i cili quhet i tillë, sepse prej këtij të fundit pak a shumë fillon të buroj gjithë piramida e rasteve të mëvonshme. Të flasim për pacient zero në aspektin metodologjik dhe epidemiologjik kryesisht, në Shqipërinë ku rasti i parë u shfaq të dielën, i konfirmuar, ndërkohë që në zonat e rajonit kishte prej ditësh, prej dy javësh, pra kishte raste të konfirmuara, është pak e diskutueshme, sepse nëse pacienti zero është X-i, kjo do të thotë që gjithkush që do rezultoi infektuar do duhet që ta ketë marrë nga ai person, ndërkohë që ne mund të kemi edhe persona, por mund të kemi edhe disa pacientë zero. Kështu që mendoj që çdo rast i konfirmuar në vetvete do duhet kthehet në një element të rëndësishëm të diagnostikimit, të monitorimit, të izolimit dhe të gjurmimit të rasteve që ky rast mund të ketë shkaktuar apo mund të shkaktoj. Kështu që praktikisht është më mirë të merremi me gjithë rastet e konfirmuara dhe jo vetëm, se sa mendoj unë të gjejmë pacientin zero që në gjykimin tim, të paktën timin, nuk do na ndihmonte shumë në këtë moment. Zoti Cenko, është konfirmuar tani më që rastet nuk janë vetëm në Tiranë e Durrës, por edhe në Lushnjë është shfaqur një i prekur nga koronavirusi. Në këtë situatë, çfarë parashikoni ju që mund të jenë masat më strikte për të ndjekur për parandalimin e tij? Atëherë, dua të them që dhe padyshim që kjo është thënë, por çdo përsëritje në këtë moment për popullatën është veç se e vlefshme. Duhet të themi që po flasim për një sëmundje për cilën nuk ka trajtim farmakologjik dhe nuk ka vaksinë. Kështu që nëse ne themi në rutinën tonë më mirë të parandalosh se sa të mjekosh, në këtë rast është më mirë të parandalosh se sa çfarë. Rrëdhimisht parandalimi merr një rëndësi shumë të madhe. Virusi është një virus i ri i cili gjithkënd që takon rrugës e gjen të ndjeshëm dhe mund ta infektojë. Por nga ana tjetër, për të qenë edhe optimist, virusi ka, le të themi, sillet në këto javë që është studiuar në mënyrë intensive, sillet në një mënyrë që nuk duhet të na trëm shumë. Pra, një përqindje e vogël e personave nuk manifestojnë fare shenja. Jo, këto grafi që do doja që ti tregoni më vonë janë shumë interesante. Një përqindje të mirë që shkon deri në 8% rastet mund të jenë me një gravitet të lehtë ose të moderuar, gjithsesi janë të gjitha ato raste që ju keni referuar si të vetë izoluar janë persona të pozitiv, të diagnostikuar, por në gjendje të mirë shëndetësore. Sfida është tek ato 20% të cilët mund të kenë manifestime mesatare apo të rënda dhe kërkojnë një trajtim intensiv.
dhe nga ky 20% që gjysma tyre 10% që është ajo pjesa kritike, e cila në momentin kur kërkon dhe gjen infrastrukturën mjekësore të nevojshme, mund të çojë në ato nivelet e vdekshmërisë me cilat pak a shumë po ambientohemi në të gjithë vendet me pafshim Italisë, që është ke 2-3%. Gjithsesi, në raport me pyetjen tuaj, unë do thoja që nga momenti që ne kemi rastet e konfirmuar në Shqipëri, strategjia e parandalimit, si e vetmja mënyrë me cilën ne si shoqëri duhet përballemi, dhe kur them si shoqëri fuse edhe institucionet qeveritare që e kanë për mandat dhe për detyrë këtë gjë, do jetë e dyfisht. Do jetë ajo çka ne po bëjmë tani, pa dyshim kufizimi i çdo takimi social, pra ajo që përdoret në të gjithë website-et keep distance, pra ruaj distancën, është ajo çka po i mshohet fort dhe duhet të vazhdoj. Kjo është njëra gjë. Dhe elementi dytë, komplementar me të parin, padyshim i rëndësishëm, nuk di të them kush nga këta është më i rëndësishëm, është dhe ndjekja me shumë rigorozitet i të gjithë rasteve të konfirmuara, gjurmimi i të gjithë kontakteve që këto raste të konfirmuara mund të kenë transmetuar, identifikimi këtyre kontakteve, sepse secili nga këta mund të shërbejë si një burim i një vale të re, i një grupi të ri personash. Vetë fakti që në 12 rastet e konfirmuara të paktën sipas një faqe që po shikoja deri pak përpara, gati 9 prej tyre, 7 prej tyre janë të lidhur me dy rastet e para dhe vetëm 2 apo 3 raste janë të palidhur nga këndvështrimi epidemiologjik, tregon që çdo rast i konfirmuar duhet gjurmohet në mënyrë shumë rigoroze me të gjithë kontaktet e mundshme që ka pasur, dhe kjo nënkupton që atë që nga ana biologjike është esenciale, është që çdo person i smur, që ne nuk e dim kur është smur, duhet kapet sa më shpejt nga sistemi. Duhet konfirmohet sa më shpejt diagnoza. Sepse nga momenti i infektimit, kur aftësia ime e transmetimit rritet shumë, në krahasuar për në raport me të pa, me të ndjeshmit, me të shëndoshët, që nga i moment duhet kapet sa më shpejt. Në qofë se unë infektohem, jam infektuar para 2 javësh, filloi shenjat e smundjes sot dhe diagnostikohem mbas 3 ditësh, këto 3 ditë janë decizive, duhet bëhen 2, duhet bëhet 1, duhet bëhet 6 orë, sepse pikrisht momentin kur un filloi të manifestoj shenjat klinike dhe shkalla ime e transmetueshmërisë rritet ndjeshëm. Dhe në këtë moment hyn në lojë pra ajo çka po bëhet, ajo çka institucionet publik ka bërë prej dekadash, pasi smundjet infektive në Shqipëri kanë qenë vazhdueshme, gjurmimi rasteve, identifikimi rasteve dhe në qoftë se ata raste janë nuk janë konfirmuara vet karantinizohen, në qoftë se janë të konfirmuara dhe janë gjendje të mirë, vet izolohen. Dhe këtu pastaj nga ana administrative duhet të ketë një ndjeje shumë të kujdesshme që ata vërtet e zbatojnë këtë regjim izolimi dhe padyshim që insertet që ju paraqitët treguan se si institucionet ligjzbatuese në mbështetje të institucionit shëndetësore po mundohen që ta transmetojnë këtë mesazh, por gjejmë vend të them që ata që kanë ardhur brenda 2 javësh nga Italia nuk duhet padyshim që të dalin dhe është mirë që të kontrollohen. Por le mos harrojmë që gjithë personat që e kanë marrë smundjen nga këta që kanë ardhur nga Italia, ata nuk kanë qenë në Itali, kështu që ata mund të bredhin dhe ti s'ke si e kontrollon, pra ti s'ke si e kupton nëse ai e ka thyer. Kështu që këtu hyn në lojë edhe një element shumë i rëndësishëm i ndjeshmërisë sociale që ne duhet kemi. Pra ne duhet të vetë izolohemi nëse jemi të smur, apo të vetë karantinizohemi nëse jemi në atë fazën e dyshimit ku mund ta manifestojmë smundjen, me një ndërgjegjësim të madh social për të thënë që unë dua të ruaj veten time, po dua të ruaj dhe ju të tjerët. Ky është një element i cili është studiuar në Kinë dhe në Korenë e Jugut. Pikrisht ajo çka shpjegohet dhe për përdorimin e maskës është një mënyrë se si individi i smur, duke vënë maskën, do të tregojë tjerëve që unë kam dyshimin ose jam i konfirmuar si rast, por unë nuk dua që ti të smurësh. Kështu që kjo logjikë dhe ky mesazh duhet të përjetohet dhe duhet të manifestohet dhe nga rastet e konfirmuara shqiptare. Kështu që bllokimi atyre që kanë qenë në Itali brenda 2 javësh, brenda shtëpive, është shumë e vlefshme, por është po aq e vlefshme, mos më shumë,
që dhe ata që kanë qenë kontakte të rastet konfirmuara, s'kanë qenë kur në Itali, ose të pak të njën dy javët e fundit, duhet të kenë të njëjtin regjim, duhet të kenë të njëjtin trajtim. Atëherë si bëhet kjo? Vetëm duke i gjurmuar dhe duke identifikuar të gjithë kontaktet e këtyre rasteve. Kështu që thjesht do doja në këtë, le themi, diskur të gjatë, do të them, është shumë e vlefshme ajo që po bëhet nëpërmjet distancimit që ne duhet i bëjmë të tjerëve, pra duhet të rezervohemi brenda ambientit ton për të kufizuar këto kontakte, por që nga momenti që kemi rastet tona në Shqipëri të konfirmuara, duhet në mënyrë komplementare që të investojmë energji, të investojmë teknologji, po sidomos energji, në gjurmimin e kontakteve të këtyre personave të konfirmuar, me qëllim që ata të mos jenë të lirë për të transmetuar në mënyrë të pavullnetshme dhe të padëshiruar sëmundje. Zoti Cengu, më lejoni që të ftoj në bisedë në këto momente dhe zëvendës ministrin e shëndetësisë zonjën Mira Rakacolli. E kemi në linjë të drejtë për drejtë, pasi gjatë ditës së sotme dua t'i shtoj asaj që thatë ju masave të ndërmarra dhe çfarë duhet bëjë qeveria. Por praktikisht ka një sër masash, tani më ka edhe një propozim konkret që është bërë gjatë ditës së sotme Këshillit të Ministrave për mbylljen e lokaleve, bareve, restoranteve, klubeve të natës, të paktën në zonat më të prekura, sikurse janë Tirana dhe Durrësi. Zonja Rakacolli, faleminderit që pranuat ftesën dhe mirë se erdhët në këtë transmetim të drejtë për drejtë na dy. Pyetja e parë që ka të bëjë me ju është pikërisht me faktin dhe lajmin e ditës. Tani kemi të bëjmë me një pandemi dhe jo më epidemi. Çfarë do të thotë kjo për një vend si ky ynë, Shqipëria, ku ka vetëm 72 orë të identifikimit të rasteve të para të koronavirusit? Atëre, pandemia është një nocion epidemiologjik, është më e madhe se epidemia dhe tregon që sëmundja tashmë ka marrë për masa shumë të mëdhaja, domethënë dhe shpërndar në të gjithë botën. Por ky është koncepti epidemiologjik. Natyrisht që nga kalimi nga epidemia në pandemi, natyrisht që të çon në ndryshim e disa masave, të cilat në momentin kur Organizata Botërore e Shëndetësisë bëri shpallën e epidemisë, e pandemisë më falni, ka sugjeruar që çdo vend të vazhdoj të bëj ato masa që ai mendon që janë të arsyeshme për vendin e tij, për veçoritë që vendi i tij paraqet, në mënyrë që të mundohet që të vazhdoj ta kontrolloj deri diku ashtu si ai vend e gjykon shpërndarjen motej dhe përballjen me këtë epidemi. Çfarë do bëjmë ne konkretisht si Shqipëri, sepse Shqipëria ka veçorinë e vet, Italia ka veçorinë e vet, Gjermania ka veçorinë e vet, pra nuk mund të ketë masa të gjitha masat të jenë njësoj. Ky është një vendim i cili i takon ekspertëve dhe komiteti i ekspertëve ka qenë në një mbledhje të tij sot mbasdite dhe pikërisht kemi në mes të mbledhjes ka qenë kur ne diskutonin për masat e epidemisë, erdhi lajmi që Organizata Botërore e Shëndetësisë e shpalli pandemi dhe në këtë kuadër ne diskutuam dhe kemi vendosur që mbasi të analizojmë disa gjëra që ndryshojnë në këtë moment, disa gjëra që konceptuale që ndryshojnë në këtë moment, të rimblidhemi nesër në orën 9 të mëngjesit për të propozuar, për të diskutuar dhe të propozuar disa masa se si ne do të duhet të sillemi në këtë situatë. Zonjëra Rakacolli, jam bërë një sër identifikimesh. Deri tani? Jam bërë një sër identifikimesh në lidhje me këtë dhe një sër masash drastike, sikurse është vetë karantinimi, madje dhe gjoba për të gjithë ata që nuk e respektojnë këtë gjë. Por ne pam sot 4 autobus që vinin pikërisht nga Milano e Italisë. 3 prej tyre ju drejtuan të shoqëruar në shoqërinë e uniformave blu fierit, ndërkohë që njëri zbarkoi pikërisht pranë Pallatit të Sportit Aslan Rusi, nuk pati asnjë uniform policie, nga ana tjetër asnjë prej bluzave të bardha të ishte aty dhe gjithë secili u shpërndan në rrugën e vet. Çfarë mund themi për këtë mas që mungonte ndoshta në atë moment? Jo, masa nuk mungonte në atë, masa e vetë karantinimit nuk mungonte në atë moment. Sepse ky ka qenë një problem që ne e kemi marrë, e kemi ndjekur qysh në orët e mëngjesit kur ky autobus kanë qenë në kufi, ju janë marrë të gjitha emrat, adresat, kontaktet, numrat e telefonit këtyre njerëzve dhe adresat ku ata do qëndrojnë. Dhe janë këshilluar që ata të vetë karantinohen.
Dhe ky vet karantinim do të ndiqet sepse adresat i kemi. Dhe nëse ndonjëri nga ata do të dalë që nuk do të zbatoj ato masat, nuk do ta zbatoj ato që është këshilluar, patjetër që ai do të nënshtrohet të gjitha sanksioneve ligjore që janë përcaktuar. Pra ata njerëz vërtet kanë shkuar nëpër shtëpitë e tyre, por dihet ka një numër adres, ka një numër telefoni për ta dhe ka një adresë të saktë. Zonja Rakacolli, mund t'ju pohoj këtu në këtë pikë që pikërisht këta persona ndërta mund të ketë gjithashtu të infektuar me koronavirus dhe sikurse ne ndoqëm me kamerën tonë, ata sapo zbritën nga autobuzët, disa prej tyre morën autoveturat vetjake, nga ana tjetër të tjerë ju drejtuan linjave urbane. Po. A mund të ekzistojë rreziku i përhapjes ndoshta të koronavirusit po. Për personat që ishin të pranishëm në atë linjë urbane? Qytetarët, kur kanë hyrë në Shqipëri, ekipet tona mjekësore të pranishme në kufi, i kanë bërë një intervist për mundësin nësat dhe një kontrol të shpejt për mundësin që ata mund të kishin për kontrolin për pasjen e koronavirusit. Njerëz me shënja klinike të sëmundjes në raportimet që na janë bërë nuk ka. A mund të jenë ata mbartës? Po, ata mund të jenë mbartës. Dhe kjo është arsyeja që ata janë vetë karantinuar. Ju është këshilluar vetë karantinimi. Zonja Rakacolli, dhe ju thoni që këtë karantinim do e bëni në përmjet të ndjekjeve të vazhdueshme të personave. Nga ana tjetër, sot keni propozuar për këshillin e ministrave mbylljen e bareve, restoranteve, klubeve të natës. Kur pritet të merret një vendim në lidhje me këtë hap? Ne i kemi propozuar Këshillit të Ministrave që të bëhet kjo gjë dhe vendimi do të jetë i Këshillit të Ministrave. Pra jemi gjithmonë në pritje të mbledhjes së Këshillit të Ministrave apo jo? Po. Ndërkohë, për sa i takon rastit të humbjes së jetës në Durrës, zonja Rakacolli, gjatë një konference online mbrëmjen e sotme ishte vetë ministra që tha që janë marrë provzat e para. Çfarë ndodh ndërkohë me familjarët e viktimës, por edhe kontaktet që ajo mund të ketë pasur në qytetin e Durrës? Atëherë, është një pyetje që është bërë shumë shpesh dhe është një pyetje që është normale. Në spitalin e Durrësit, dje përveç epidemiologëve të njësisë vendore të qytetit të Durrësit, ka shkuar dhe një ekip me specialistët tanë më të mirë epidemiolog të Institutit të Shëndetit Publik, për të hetuar situatën epidemiologjike, sepse epidemiologia vetë është një shkencë. Nuk çdo njeri mund të ketë mendimin e vetë, por zbulhetimi dhe zbulimi dhe i kontakteve ka një rrugë shkencore, ka një shkencë të caktuar. Ata kanë bërë këtë që quhet hetim epidemiologik, që do të thotë gjurmimi i kontakteve, dhe është një gjë që është në proces, gjurmimi i kontakteve vazhdon, dhe ju janë marrë ekzaminimet, ato të cilët ky hetim epidemiologik i ka sugjeruar që duhet që t'i marrin. Dhe na vjen mirë ta themi, sepse ka qenë një gjë që të gjithë një rezultat që shumë vete kemi pritur me ankth, që ato analiza që janë marrë fatmirësisht nga kontaktet e afërta të saj, fatmirësisht kanë rezultuar negative. Zonja Rakacolli, faleminderit që ishit me ne në këtë transmetim të drejtë për drejt. Ishte zonja Mira Rakacolli, zëvendës ministre e Ministrisë së Shëndetësisë. Ndërkohë ne do të vazhdojmë bisedën me zotin Cenku. Në fakt ishin disa prej fakteve që dha zonja Rakacolli për masat e ndërmarra, por të ndalemi pak zoti Cenku tek trendi i këtij virusi, përhapjes së tij. Sikurse thatë ju, janë të gjitha me vend masat që duhet të ndërmarrë qeveria, sikurse thon ata që i kanë evidentuar tani më janë në ndjekje, janë marrë masa të tjera për sa i takon gjobave të gjitha tyre që nuk vetë karantinohen. Por çfarë mund të themi për trendin e përhapjes së virusit? Le të zgjerohemi pak ndoshta edhe në Italinë fqinje, kur tani më nuk besohet që është një virus që prek vetëm moshat e treta, por 5 deri në 7% të prekurve janë të moshave 9-30 vjeç. Padyshim që është jo vetëm interesante, por është dhe domosdoshme që ne të ndjekim trendet e kësaj epidemie dhe në vendet fqinje, por dhe më larg, sepse pak a shumë modelet e transmetimit të smundjes janë gjithandej një lloj, kështu që ajo që ka ndodhur gjet do të ndodhë dhe këtu.
Nuk e di nëse regjia mund paraqesë disa grafiqe që pata marrë nga një website i cili monitoron pra 27-24 numrin e rasteve eksakt. Atëherë dua të tregoj që ky grafiku paraqet rastet e reja në Kinë që nga fillimi i vitit deri në momentet aktuale. Dhe ju po të shikoni, vini re që në gjysmën e dytë të janarit, pra rastet rriten në mënyrë graduale, dhe ai piku shumë i lartë në mes është diku ke 12-13 shkurti, dhe më pas si shikoni, ka një rënje graduale të rasteve, dhe ditët aktuale, pra gjysma e dytë e shkurtit dhe fillimi i marsit, po ta shikoni, për fatin e tyre të mirë, po fat që e kanë merituar, pa dyshim, rastet pra në Kinë, rastet e reja flas, që i shtohen çdo ditë grupit të personave të konfirmuar, janë absolutisht shumë të ulta. Jo vetëm në raport me popullatën, por edhe insomma, në vetveten në mënyrë absolute janë numra që shkojnë në 10, 20, 30 apo 40. I njëti trend është dhe në Korenë e Jugut. Pra janë dy vende tek të cilat epidemia filloi më herët, nga njëra anë, pra filloi që nga gjysma 2 janarit, por janë të dyja vende në të cilat u morën masa shumë agresive, ajo që ka përbëhet dhe në Shqipëri sot, u morën masa shumë agresive, pikrisht, po qikoni Korenë e Jugut, rastet rriten, shkojnë deri nga mesi i shkurtit, dhe në gjysmën e dytë të shkurtit, rastet fillojnë e bjen, dhe po qikoni ditët e fundit, që janë kolonat e fundit djathtas, numri rasteve, pra po ullet në mënyrë në një trend të bindshëm zbritës. Pra po qikosh në datën 10 mars, rastet janë diku ke 30-40, ndërko që në kulmin e tyre ato ishin 2000-2500. Pra janë dy vënde, dhe ka dhe tjera, po janë dy vënde në cilat epidemia filloi, u zhvillua, pati pikun e saj, dhe më pas filloi rënja. Atër kjo rënje duhet asjeroj, ose ndodhë në një populat ku rastet mbarohen, pra gjitha ta gjishin për të prekur u prekën, por nuk është kjo rasti, asë në Korenë e Jugut dhe asë në Kinë, pa dyshim, është rezultati masave kufizuse që u imponuan populatës me apo pa dëshirë. Pra të gjithë duhet i bindeshin një logike e cila respektonte epidemiologjin e shpërndarje së këti virusi. Ndërkohë që po të shikojmë vëndet e tjera, pra ka marrë tre vënde të cilat në pamit parë duke se ku ka numrat të ndryshëm, Italia me 12.000 raste dhe Franca dhe Gjermania me 1.700-1.800 raste, pra duke se ku janë shumë të ndryshëm e styre, por po të shikojmë grafiqet e këtyre tre vëndeve, kjo është Italia, pra po të shikoni që nga fillimi i shkurtit ku paraqiten rastet e para, ka një ngritje eksponenciale, pra shumë të fort, të papritur, do thoja, po gjithsesi një trend rritës, i cili nuk le të kuptosh nëse është rritur apo jo në pikun e epidemisë. Pra nëse rastet do vazhdojnë në këtë numër, apo do filloj rënja. I njëti trend është dhe në Francë dhe në Gjermani. Dhe pavarësisht këtyre rasteve, ju përmendët shumë mirë rastin e Kinës, por njëkohësisht edhe Koresë së Jugut, ishte një pyetje domethënse ajo që ju bë shefit organizatës botërore të shëndetësisë në lidhje me këtë, nëse rastet e tyre mund të përdoren si një manual për të gjitha vendet e tjera që qoftë nuk e kanë hasur apo qoftë kanë raste shumë të pakta, sikurse tha vetë ai 90 raste të tilla të konfirmuara tani më zyrtarisht, por ai tha që nuk mund ta themi këtë. Ende po hetojmë mbi rastin. Nga ana tjetër, shpërndarja e koronavirusit nuk ka njohur ende pikun e tij, sikur se than ata, nuk mund të dimë ende nëse kemi arritur në pikun e të gjitha rasteve njohse. Çfarë mund të themi ne për këtë? Atëherë, për të vazhduar dhe krahasimin që po bëja midis Italisë, Gjermanisë dhe Francës nga njëra anë, paktën ato grafiqi që kisha përgatitur dhe Kinës dhe Koreës së Jugut, ideja është e tillë që epidemitë e smundjeve infektive pa dyshim për agjent të ndryshme efektiv, cilën kanë le të themi amplituda të ndryshme, por brenda për brenda logjikës së smundjeve efektive, epidemitë arrin një pik gjithmonë në funksion të masave që merren dhe pastaj kur arrihet të kontrollohet shpërndarja, fillon dhe pra faza rënëse e rastit. Dhe në këtë logjikë,
Në opinionin tim personal, në këtë logjikë, çdo vend i cili ka 5 raste dhe bëhen 10 dhe bëhen 12 dhe bëhen 16 dhe këtu pra në mënyrë qëllimshme po përdor Shqipërinë, por mund vlej për shumë vende të tjera të rajonit, është e pritshme që rastet të vijojnë dhe disa ditë rriten. Leonita shpjegoi që periudha prodromale e smundjes që shkon nga 1 deri në 14 ditë, më sotarisht është 5-6 ditë. Çfarë do të thotë kjo? Që ata që smuren sot janë infektuar para 5 ditësh. Ata që smuren nesër janë infektuar para 4 ditësh. Çfarë do të thotë që sikur ti sot bësh gjën më të mrekullueshme dhe më të pamundur, le të themi në kushte reale, ti do vijosh të kesh një numër rastesh konstante ose në rritje edhe për disa ditë. Pra është diçka që ka një fazë prej një jave për të parë rezultatet e asaj që ti po bën. E masave kufizuese që ti po ndërmerr. Kështu që ne mund të vazhdojmë me rastet, nëse rastet nuk do vazhdonin ose do ishte një favor i madh i Jonit që i kemi kapur të gjitha ato raste që kemi, ose ne nuk po kërkojmë si duhet, por gjithsesi nuk do të bëj spekulime. Thjesht dua të përshkruaj në opinionin tim personal që epidemia ka këtë tipologji që po e shikojmë dhe në ato vende që janë në fazën e zbritjes, por dhe në ato vende që janë ende pra në afërsitë të pikut, por nuk e dim nëse piku është arritur. Kështu që besoj që dhe ne do jemi ende në atë fazën ngjitse. Gjithsesi, do të thoj edhe një gjë tjetër që smundjet infektive dhe shpërthimet epidemike të smundjeve infektive janë një ngjarje shëndetësore e rëndësishme që shoqëria njerëzore dhe ne në Shqipëri e njohim shumë mirë. Çka do të thotë që ato çka duhet bëhen përgjithsisht në këtë fushë nuk kërkojnë shumë teknologji të lartë. Kërkojnë padyshim burime njerëzore me shumicë, kërkojnë padyshim dhe burime financiare jo dhe aq, por kërkojnë një koordinim dhe kërkojnë një ndërgjegjësim, kërkojnë një vullnet dhe kërkojnë një komunikim me popullatën, e cila duhet i përgjigjet çdo shtrese, çdo këndvështrimi. Pra dikush në një reportazh thoshte, jeta është e imja, është personale. Tani ai njeriu që e ka jetën personale pretendon që të ndërtohet një rrugë sepse është pjesë e një komuniteti që investon. Pra nuk mund të përdorësh të tilla shprehje. Çka do të thotë që duhet komunikuar me njerëzit në të gjithë format. Duhet përpjekur që t'i tregojmë njerëzve që ajo që ne po e bëjmë për veten tonë, po e bëjmë për nesërmen tonë dhe po e bëjmë për prindrit tanë, po e bëjmë për gjyshrit, për ata që janë, le themi, më vulnerabël. Kështu që procesi në vetvete nuk kërkon teknologji të lartë, por kërkon një vendosmëri të lartë. Dhe me këtë apel tuaj që gjithë ky proces kërkon vetëm angazhimin e gjithë secilit prej nesh, unë ju falenderoj që ishit me mua në këtë bisedë dhe në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Ndoshta në sajt të këtyre masave dhe këtij angazhimi edhe ju pavarësisht se jeni ftuari, ndodheni në një tjetër studio paralele për të ruajtur këtë distancën e vendosur tani më si një mas parandaluese për këtë virus që duket se do të njohë të tjera raste të reja gjatë ditëve në vijim. Faleminderit edhe një herë dhe natën e mirë.